Ekspert i fushës versus businessman. Shiko, ti mund të jesh shumë i mirë si ekspert i fushës, mund të jesh një doktor shumë i mirë, mund të jesh një personal trainer shumë i mirë në palestër, mund të jesh shumë i mirë si graphic designer, mund të jesh shumë i mirë si arkitekt, si social media manager, si marketer, si designer, si web developer, mund të jesh shumë i mirë, mund të jesh shumë i mirë. Problemi është që gjëse ti du të nërtosh një biznes, kjo nuk të mjafton. Kjo një huri që ti je ekspert i fushës, mund t'jesh një dentist shumë i mirë, stomatolog shumë i mirë, mund t'jesh një kardiolog shumë i mirë, një person që kirurg shumë i mirë. Kjo nuk të mjafton për të bërë biznes. Sepse ti jesh një biznes e shkoptet një gjë tjetër. Biznes bazi me sistem mbajtje premtimesh. Kthe e kam nga mentori im Vasil Naci, edhe ai në çdo trajnim biznesi që bën, thotë me të madhe, biznesi barazi me sistem mbajtje premtimesh. Sistem mbajtje premtimesh. Tek rruga drejt suksesit, apo mjeshtro biznesin tënd, ta sugjeroj fort të shkosh, atje do ta kuptosh tamam dhe do ta dëgjosh shumë shpesh këtë shprehje. Biznesi është sistem mbajtje premtime. Nëse ti je ekspert i fushës, nuk mjafton që ti të bësh biznes, sepse të duhen ca njohuri ekstra, të duhen ca njohuri më shumë, në mënyrë që ti të ndërtosh një sistem, një mënyrë pune, që biznesi jytë funksionoj. Që biznesi jytë të jetë ai i cili të ndihmoj klientët që të ndryshojnë jetën apo të përmirësojnë jetën e tyre. Imagino, ti e një proces, ti e një ekspert i fushës, një personal trainer, dhe ti punon nga mëngjesi deri në darkë. Si mund ta bësh ti këtë biznes? Për të bërë marketingun, për të bërë shërbimin e klientit, për të bërë shumë gjëra tjera. Nëse ti je një stomatolog, punon nga mëngjesi deri darkë dhe un kam shumë miq stomatolog, të cilët vuajnë nga problemet që kanë me stafin, me klientët, me furnizimin, etj. Problemi që ata kanë dhe nuk kuptojnë është që ata janë shumë të mirë, janë ekspert shumë të mirë të fushës. Jerzakonisht doktor shumë të mirë, por që ti jesh ekspert i fushës nuk do të thotë që të bësh biznes, sepse ty të duhen ca njohuri ekstra për të bërë biznes. Të duhet një mënyrë tjetër komunikimi për të rekrutuar staf. Të duhet një tjetër mënyrë bërje dilli apo marrëveshje për me stafin, apo marrëveshje me klientin, apo komunikimi me klientin. Janë totalisht skillsa ose gjëra të ndryshme. Ti mund të jesh ekspert shumë i mirë i fushës tënde, mund të jesh një montazhier shumë i mirë, një kameraman shumë i mirë, një dizajner shumë i mirë. Problemi që ke është që nëse do të bësh biznes, kjo njohuri nuk të mjafton. Komento më poshtë sepse dua mendimin tënd. Si mendon? A mjaftojnë njohuritë tua si ekspert fushës për të bërë biznes apo të duhet një njohuri biznesi për të bërë biznes? Komento më poshtë dhe me zi pres të dëgjoj përgjigjen të ndërë.